Gjykata themelore në Prishtinë vendosi një muaj para burgim për dy persona që u arrestuan të akuzuar për spionazh. Ndaj njërit prej tyre rëndon edhe akuza e mbajtjes pa leje. Bedri Shabani dhe Muarem Qërimi u vu në pranga nga policia pas një hetimi disa mujor. Gjatë kontrollit në banesën e tyre u sekuestrua armë, municione, maska, kaseta dhe materiale të tjera. Autoritetet në Kosovë nuk kanë dhënë shumë detaje mbi ngjarjen, por sipas mediave, dy personat bashkëpunonin me një agent të shërbimit sekret serb dhe kishin për qëllim kriminalizimin e UÇK-s dhe shtrembërimin e të vërtetës për masakrën e Reçakut.